Lider i opozitës Lulzim Basha, ambasadori amerikan në Tiranë Yuri Kim, ka ndërkuar së bashku në një prej restoranteve në qendër të kryeqytetit. Takimi jo zyrtar mes kreut të PD-s dhe diplomatës amerikane ka nisur në orën 19:30 minuta e ka zgjatur më shumë se 2 orë. Në qendër të bisedës kanë qenë zgjedhjet e 25 prillit për zgjedhja kandidatëve për deputet si dhe qëndrimi i opozitës në raport me zhvillimet më të fundit në vend. Ka qenë vetë ambasadorja Yuri Kim, e cila në fund të takimit, nëpërmjet një postimi në rrjetin social Twitter, ka sqaruar çështjet kryesore të bisedës me kryetarin e Partisë Demokratike. Diskutuam rolin thelbësor të opozitës në demokraci, pikpamjet e opozitës mbi çështjet kryesore dhe përgatitjet për zgjedhjet e 25 prillit. Të gjitha partitë duhet të sigurojnë kandidat të pastër. SBA do të bëj pjesën e vetë për të mbështetur zgjedhjet e lira dhe të ndershme në Shqipëri. Nga zgjedhjet parlamentare na ndajnë vetëm 4 muaj, e pas periudhës së festave të fundvitit pritet që të gjitha partitë të nisin fushatën elektorale për procesin e 25 prillit.